Kombëtarja shqiptare e futbollit po vjen përgatitjet në Durrës në prag të sfidës që do të luhet të premte në Ljubljanë të Slovenisë. Kan folur përpara medjave kapiteni i skuadrës Lorik Cana. Qendrëmbrojtësi i ekipit ton Kuqezi shprehet se ndihet në formë për sfidën ndaj slovenëve, ndërsa shprehet se duhet të luajmë pa frikë ndaj këtij kundërshtari. Personalisht jam ndier mirë, ndihem në formë dhe jam gati të jap maksimalisht kontributin tim si jashtë fushë dhe sidomos kryesorja në fushë. Jemi këtu pak ditë në dispozicion dhe jemi duke punuar që ta njohim sa më mirë kundërshtarin dhe ne të përgatitemi në mënyrën sa më të mirë. Treneri ka një provoj dhe një orit të ekipit ton që është gati perfekte dhe aje din që në qëfar mënyrë duhet të rështon letartë dhe në qëfar mënyrë duhet të losim. Dhe ne në momentin që të jemi gati fizikisht dhe të bojmë ndeshin e duhur pa patur ndoshta frikë sepse luajmë jashtë vendit, pa patur ndoshta emocione të cilat mund të na kufizojnë. Por do luajmë me ato cilësitë, me ato cilësitet të cilat na kanë sjellë deri tani dhe na kanë sjellë deri në këtë pozitë. Por sigurisht ndeshja absolutisht Shqipëria nuk është favorite këtë ndeshje, por do ik për të luajtur lojën e saj që e ka bërë deri tani. Ndërkohë, futbollisti tjetër Anci Agolli vlerëson ekipin e Slovenisë, por ai shton se Shqipëria do të shkojë në Ljubljanë për një rezultat pozitiv. Përgatitjet janë maksimale. Dihet që Slovenia ka një ekip shumë të mirë. Domthonë po fillojmë me ndeshjen e parë me Slovenin, sepse për momentin ajo është më e afërta. Ka një ekip shumë të mirë, me lojtar shumë cilësor, megjithatë ne nuk shkojmë për parë si do luajmë ata. Ne shkojmë për një rezultat pozitiv dhe shpresojmë ta marrim atë. Mundësit janë, besoj se e kemi treguar edhe ndeshjet e kaluara, edhe ndeshjen me Slovenin në shtëpi, edhe me Islandën, megjithëse fati nuk deshi. Kemi treguar gjithashtu që luajmë shumë mirë edhe jashtë fushës tonë. Ekipi kombëtar shqiptar i drejtuar nga Gjani De Biazi të premten do të luajë ndeshjen ndaj Slovenisë, 4 ditë më vonë më pas do të jetë në Reykjavik përballë Islandës.